Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Në dersën e fundit të komentimit të librit Akide El Uasitije, prej çështjeve të fundit që i morëm ishte se sahabët, pra të Ehlu Suneti, kanë dallim mes tyre, sa i përket shkallëve, vlerave, pozitave kështu me radhë. Për këtë arsye edhe Sheikhul Islam Ibn Taymija në vazhdim thot: "U yufaddiluna man anfaqa min qabl al-fathi wa huwa sulhu al-Hudaybiyah wa qatala ala man anfaqa min ba'du wa qatil." Ehlu Suneti e vlerësojnë dhe i dhajnë përparësi më shumë atyre sahabëve të cilët shpenzuan dhe luftuan para çlirimit. Thotë për qëllim e çlirimin është marrëveshja e Hudaybiyes. Pra këtyre i dhajnë përparësi më shumë edhe i vlerësojnë më shumë se sa ata cilët shpenzuan dhe luftuan pas saj marrëveshje. Dhe argument për këtë janë fjalët e Allahut subhanahu wa taala në surën Hadid në ajetin e 10, ku Allah thot: "La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullu wa'ada Allahu al-husna." Nuk janë të barabartë ata prej jush cilët shpenzuan dhe luftuan para çlirimit. Këta thot kanë shkallë më të larta edhe shpërblim më të madh te Allahu subhanahu wa taala se sa ata cilët shpenzuan dhe luftuan pas çlirimit. Edhe pse thot Allahu subhanahu wa taala çdo njeri prej tyre Allahu ja ka premtuar më të bukurën, pra është për qëllim xhenetin. Pra që është autori, qëllimi me çlirimin në këtë ajet është marrëveshja e Hudaybiyes. Nga se Allahu subhanahu wa taala më njëherë pasoj marrëveshje e ka zbritur sulën Fath, ku Allahu subhanahu wa taala në fillim të kësaj sure thot: "Inna fatahna laka fathan mubina." Në vërtet ta dham ty një çlirim të qartë, të dukshëm. Dhe arsyeja pse pra është quajtur në Hudaybiyah si çlirim i madh, nga se Allahu subhanahu wa taala ka bërë kthill, pra besimtarët përmes kësaj marrëveshje kanë arritur dobi të mëdha. Pra është përhap Islami, janë forcuar muslimanët, pra shtrirja e Islamit ka qenë më e madhe, edhe është shtu pra autoriteti i muslimanëve ndaj armiqve tyre, pra kanë filluar me u friksu edhe me i respektu besimtarët dhe muslimanët. Për këtë arsye Allah subhanahu wa taala po thotë ka bë fath, çlirim mubin, pra që është i qartë. Pra qëllimi il mubin, dietarë thonë që është i dukshëm, i qartë në veten e tij, po gjithashtu është mubin, pra çlirim i qartë, ose që e ka dhënë shenjë ose e ka hap rrugën çlirimeve tjera. Pra në veten e tij është i qartë, i dukshëm, mirë po gjithashtu do thotë ja ka hap rrugën edhe çlirimeve tjera, nga se më njëherë pas këtij çlirimi ka çlirimi i Khajberit, pastaj ka çlirimi i Mekës e kështu me radhë. Dhe në këtë mënyrë e kanë shpjeguar pra këtë ajet edhe disa prej sahabëve, pra që marrëveshjen e Hudaybiyes e kanë quajtur që kjo është për qëllim pra në ajet, pra që është çlirim. Edhe vetë është pohuar edhe vetë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç transmetohet te Buhariu dhe Muslimi prej Sahel ibn Hanifit, i cili tregon se kur është pyetur pejgamberi sa rreth Hudaybiyes e fathun hu, a është çlirim? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë po. Pra edhe çlirimi i Khajberit ka qenë çlirim i madh, po ashtu edhe siç dihet edhe çlirimi i Mekës. Mirë po çlirimi më i madh edhe që ju ka paraprit gjitha këtyre çlirimeve, që nuk ka pas kur far lufte, po pa dyshim është edhe marrëveshja e Hudaybiyes. Pra është marrëveshja e Hudaybiyes. Edhe këtë mendim, pra që shpeshon me përkra edhe Sheikhul Islami, nga se që është më lartë kështu është transmetuar edhe pe sahabëve, pra të Buhariu që ndron pe Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, i cili thot: "Antum ta'udun al-fatha fatha Makkah. Wa qad kana fathu Makkah fathan." Thot jo llogaritni se për qëllim me çlirim në këtë ajet është Mekë, çlirimi i Mekës. Edhe pse thot
është vërtet që çlirimi i Mekës është një çlirim i madh. Mirë po thotë wa nahnu na'uddu al-fatha bay'at ar-ridwan yawm al-Hudaybiyah. Kurse ne sahabët si çlirim e llogarisëm pra atë besën që ja kanë sahabët, që quhet bay'at ar-ridwan në ditën e Hudejbijës. Dhe Sheikhul Islam Ibn Taymija në një vend tjetër thotë se wa ahlu al-ilmi ala annahu anzala fihi inna fatahna laka fathan mubina. Sot dietarët e kanë komentuar se për marrëveshjen e Hudejbijës ka zbrit surja Fath. Ku Allah i thot pejgamberit sa vërtet ne ta dham ty një çlirim të qartë të dukshëm. Pastaj thot wa hadhihi al-aya nassun ala tafdil al-munfiqin al-muqatilin qabla al-fath ala al-munfiqin ba'dahu. Sot kjo ajet është tekst i qartë i cili tregon se ata të cilët kanë shmezuar dhe kanë luftuar para çlirimit, pra para marrëveshjes së Hudejbijës janë më të vlefshëm, më të vlerësuar, më të ngritur se sa ata të cilët kanë shmezuar pas saj marrëveshje. ولهذا ذهب جمهور العلماء إلى أن السابقين في قوله والسابقون الأولون هم الذين أنفقوا من قبل الفتح وقاتلوا وأهل بيعة الرضوان كلهم منهم. Për këtë arsye sot gjumhuri, pra pjesa dërmuese e dietarëve e kanë pas mendimin se muslimanët e parë që janë përmendur në ajetin Allah subhanahu wa taala ku thotë was-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar, të parët që kanë paraprirë iman prej muhaxhirëve dhe ansarëve, thotë këto hyn të gjithë ata të cilët kanë shmenzuar dhe kanë luftuar para marrëveshjes së Hudejbijës. Pra këto hyn gjithashtu edhe ata të cilët ja kanë dhënë besën pejgamberit sa thonë në pem, pa që asaj marrëveshje. Thotë wa dhahaba ba'dhum ila anna as-sabiqina man salla ila al-qiblatayn wa hadha da'if. Kurse disa dietarë thotë kanë mendimin se të parët që llogaritën për muslimanët të parë që kanë hyrë në Islam janë ata të cilët janë falë në drejtim të dy kibleve. Pra ne ka Beitul Maqdisi, pastaj në drejtim Qabës, pra ata të cilët kanë hyrë në Islam para se mu ndru kibla. Mirë, vallet ky mendim është i dobët. Edhe në librin e tij Min Hajjus Sunne i kundërvëgjigjet në shumë pika këtij mendimi. Pra siç dihet, marrëveshja e Hudejbijës ka ndodhur ose Bay'atur Ridwan, pra kjo besa për zotim që ja ka dhënë sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që do ta marrim inshallah edhe më poshtë, ka ndodhur pra në vitin e 6 të Hijretit në muajin Dhulqa'de. Dhe me këtë marrëveshje, që është më lart, ka arritur vërtet një çlirim i madh dhe mirësi e madhe, pa mirësi të shumta për muslimanët që i din vetëm Allahu subhanahu wa taala. Edhe pse fillimisht një pjesë prej sahabëve, prej muslimanëve, nuk e kanë pëlqyer këtë marrëveshje. Mirë po nuk e kanë ditë se në plan afatgjat çfarë dobi të shumta edhe përfundimi të lumtur dhe të mirë do të kenë besimtarët shkaku i kësaj marrëveshje, ashtu edhe çysh ka ndodhur pra dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ditë këtë pra me shpallje prej Allahu subhanahu wa taala. Ata të cilët kanë marrë pjesë prej sahabëve, pra që ja ka dhënë besën për Zotin pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kanë qenë më shumë se 1400. Dhe këta kanë marrë pjesë në çlirimin e Khajberit. Dhe çysh tham surja Fath ka zbrit prej Allah subhanahu wa taala para se mu çliru Mekë. Dhe ndikush mundet me pyet dhe me thon pse marrëveshja e Hudejbijës quhet Fath, pra çlirim përderisa pra aty nuk ka pas ndonjë luftë kështu më radhë ose ndonjë çlirim të një vendi. Pra çysh tham deri tash, arsyeja është për shkak të mirësive dhe dobive të shumta që kanë rezultateve madhështore që kanë arrit muslimanët si rezultat i kësaj marrëveshje. Për këtë arsye disa dietarë kanë thënë që marrëveshja e Hudejbijës është quajtur çlirim nga aspekti gjuhësor. Ka se gjuhësisht, pa Fath në kuptimin gjuhësor ka kuptimin me çel diçka, me hap diçka e cila është e mbyllur. Edhe kjo marrëveshje e cila ka ndodhur me mushrik në Hudejbijë ka qenë sikur një derë e mbyllur, pra dera atëherë ka qenë e mbyllur. Edhe pastaj Allah subhanahu wa taala kur ka arrit kjo marrëveshje është e ka hap këtë derë dhe muslimanët pra kanë pas përfitime të shumta. Edhe pse Ibn Kathir Allah më shoh në tefsirin e tij sa që gjumhuri i mufesirin e komentuesve të Kuranit e kanë mendimin se çlirimi që u përmend këtë ajet është për çlirimi i Mekës, mirë po, do thotë saktë është ajo inshallah që përmendëm më lart duke u bazuar në argumentet të cilat i lexuam. Dhe nëse dikush pyet se si ka mundësi pra mbi dallu njeriu se kush prej sahabëve kanë hyrë në Islam para çlirimit të Mekës,
dhe kush prej tyre para marrëveshjes së Hudejbijës dhe kush ka hyrë në Islam pas marrëveshjes së Hudejbijës, përgjigjja ndaj kësaj është se kjo njihet ose dihet përmes historisë islame, pra duke ditë historinë e hyrjes së tyre në Islam. Dhe kjo bëhet duke u referuar dhe duke këtyre librave që flasin në këtë temë, siç është libra El Uasitije fi tamyiz as-sahabë ibn Hajarit, ose libra El Isti'ab fi ma'rifati al-ashab të Ibn Abdul Barr dhe të tjera për këtyre librave që janë shkruar për këtë qëllim. Pra kështu e njohëm se kush ka hyrë në Islam para Hudejbijës dhe kush prej tyre ka hyrë në Islam pas marrëveshjes së Hudejbijës. Dhe pra cila është ajo arsyeja pse Allahu subhanahu wa taala i ka lavdëruar edhe i ka ngrinë shkallë më të larta sahabët, cilët ka hyrë në Islam para Hudejbijës, për dallim prej atyre që kanë hyrë në Islam pas Hudejbijës. Shkaku për këtë është se muslimanët para kësaj marrëveshje kanë qenë në vështirësi edhe shtrëngime të shumta. Pa ka pas shtrëngime dhe vështirësi sa i përket aspektit pasurisë, po ashtu edhe sa i përket aspektit të përkrahësve dhe ndihmtarëve. Po numri i sahabëve ka qenë shumë i paktë. Pra tha më lart që ata cilët ja kanë dhënë besën, ju kanë zotu pejgamberin sa ja kanë dhënë besën në 9 pemë, kanë qenë 1400, mes numrit 1400 deri në 1500. Dhe ky numër është shumë i pak krahasim me sahabët cilët kanë marrë pjesë në çlirimin e Mekës, që do të kanë qenë 10.000. Po kjo tregon se edhe pse mes marrëveshjes së Hudejbijës dhe çlirimit të Mekës kanë qenë vetëm 2 vite në pyetje. Pra kjo tregon se pas marrëveshjes së Hudejbijës janë shtu numri atyre që kanë hyrë në Islam, pra kanë filluar njerëz me hyrë në Islam grupe, fise. Po është forcuar Islami që sa më lart është. Janë forcuar muslimanët edhe kanë hyrë për shembull në Islam Khalid ibn Walid, Abu Huraira dhe të tjerë pjesë sahabëve të cilët kanë qenë të njohur. Mirë, po para se më ndodh kjo marrëveshje e Hudejbijës, nevoja e muslimanëve që dikush më ndihmu më shpenzu për ta, për pasurisë tyre. Po ashtu që dikush më ndihmu atyre nga aspekti ushtarak, pra do thonë më ndihmu edhe më përkrah, kjo nevojë ka qenë shumë e madhe. Për këtë arsye ata të cilët kanë shmenzuar në këtë kohë, në këtë periudhë, atëherë kur nevoja ka qenë e madhe, dhe armisht kanë qenë të shumt, kurse numri i sahabëve ka qenë pakt, edhe lufta që u bën kundër kësaj pakicë ka qenë gjithashtu e madhe, padyshim që këta kanë vlerë edhe janë më të ngritur te Allah subhanahu wa taala, kanë shkallë më të lartë se sa ata të cilët kanë shpenzuar edhe kanë luftuar pas saj. Po që është Allah subhanahu wa taala surën Ali Imran, hum darajatun inda Allah, ata janë shkallë ndryshme te Allahu subhanahu wa taala. Pra sahabët cilët kanë jetuar në atë periudhë nuk e kanë kushtuar vëmendje numrit të madh të armiqve, kanë qenë pra si dikun, kanë qenë sinqert, edhe do thotë kanë shpenzuar jetën edhe gjithë pasurinë e tyre për hir të Allahut edhe në rrugt të Allahut. Po nuk e kanë pas gajle dhe se kanë pas problem a është numri i madh i armiqve apo numri i vogël. Pa ata kanë qenë gjendje me sakrifiku çdo gjë për hir të Allahut. Prandaj ka dallim mes atij i cili e pranon Islamin në gjendje të vështira dhe të rënd, pe atyre cilët e pranojnë Islamin po në gjendje kur ai do thotë është i fortë edhe i fuqishëm si nga aspekti financiar, po ashtu edhe nga aspekti do thotë i ndihmtar edhe përkrahësve. Prandaj për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala pra tregon se këta janë më ngritur dhe kanë pozitë më të lartë te Allahu subhanahu wa taala se sa ata cilët kanë shpenzuar pas marrëveshjes së Hudejbijës. Dhe gjithashtu për këtë ajeti ne përfitojmë me dobi tjera. Për këtyre dobive është se sa i përket sadakas, lëmoshës, po edhe veprave tjera, pra vlera e tyre dallon varësisht prej kohës edhe vendit kur kryhen këto vepra, ose kur jepet, kur shpenzohet pasuria. Po ashtu ky ajet po na tregon se çfarë vlere të madhe ka njeriu më shpenzuar në rrugën e Allahut. Po ashtu do thotë edhe me luftu në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Edhe ky ajet pra që sa më deri tash na tregon se vlera sahabët dallojnë mes tyre sa i përket vlerës. Dhe me këtë ajet disa dietar kanë argumentuar që krejt sahabët, krejt shokët e pejgamberit sa do të jenë në xhenet, pe banorëve të xhenetit. Siç e ka përmendur Ibn Hazmi, Allahu mëshiroft, ka thënë as-sahabatu min ahli al-jannati qat'an. Sahabët, pra padyshim, edhe mund të themi në mënyrë të prerë janë prej banorëve të xhenetit, edhe ka argumentuar me këtë ajet, nga se çush e lexuam në fund të ajetit Allahu subhanahu wa taala po thotë
Wa kullu wa'ada Allahu al-husna, secilit prej tyre Allah subhanahu wa taala ka premtuar më të bukurën, pra shpërblimin me xhennet. Pastaj autori vazhdon thot: "Wa yuqaddimun al-muhajirin 'ala al-ansar." Dhe Ehlu Suneti i dhajnë përparësi muhajgjerëve para ansarëve. Pra muhajgjirun quhen ata që kanë bërë hijrat, kanë emigruar prej Mekës në Medinë. Po muhajgjer është emërtimi i atij i cili ka bërë hijrat, që ka emigruar, po ka vepruar hijretin. Edhe hijreti është lënia e Mekës dhe shkuarja në Medinë. Po ata që e kanë lënë Mekën prej banorëve të saj dhe kanë shkuar në Medinë para çlirimit të Mekës, këta quhen muhajgjirun. Pra kjo edhe pse në kuptimin më gjerë që ka thonë dietarët, pra hijreti është me lënë një vend kufrit apo një vend ku janë shtu çështjet e bidatit, me braktisat vend për hir të Allahut dhe me shku në një vend ku praktikohet Islami dhe ku praktikohet Sunit. Kurse ansar është shumë si nasër i ndihmtarëve, po i ndihmtarit. Ansar janë ndihmtar, po për qëllim me ansar janë fisi Aus dhe Khazraj, cilët kanë banu Medinë dhe këta e kanë një emërtim të përbashkët që quhen Banu Qayle. Ka se Qayle ka qenë një grua e cila llogaritet si nana e këtyre dy fisëve, po këto dy fisë të mëdha takohen te Qayle, prandaj quhen bit e Qaylës. Dhe ansarët pra këtë nofk e kanë marrë, ose këtë epitet e kanë marrë prej vetë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga sa i ka quajtur ansar. Për këtë arsye kë ka mbetë si një shenjë dalluese për Ausin edhe Khazrejin, pra kanë arrit këtë vlerë, këtë emërtim kaq madhështor për dallim prej fisëve tjera, nga sa ata e kanë fituar dhe kanë merituar këtë emërtim për shkak se e kanë strehu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Pra e kanë zbatuar në përpikmëri ndihmën ndaj tyre. Pra janë solidarizuar dhe i kanë ndihmuar me pasurinë dhe veten e tyre. Dhe hadithet që flasin për vlerën e ansarëve janë të shumta. Për tyre është hadithi ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar. Shenjë e imanit është ai i cili don ansart, kurse shenjë e nifakut, hipokrizis, është kur njeriu do thotë ju urrejn ansarët, nuk i don ansarët. Dhe pra arsyeja pse Ehlu Suneti i dhajnë përparësi muhajgjerëve para ansarëve, është nga se vetë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an ju ka dhënë përparësi ansarëve para muhajgjerëve. Pa nëse kemi disa cilësi apo atribute që përmenden në Kur'an, edhe brenda një ajeti, edhe njërës prej tyre jepet përparësi para tjetrës, po përmendet para tjetrës, atëherë kjo tregon se ai i cili e ka këtë cilësi është më i vlefshëm se sa tjetri, që e ka cilësinë që vjen radhë. Për këtë arsye muhajgjerët gjithmonë ju jepet përparësi në Kur'an. Përmenden para ansarëve në Kur'an. Edhe kur ka ndodhur ai mospajtimi në Saqifën e Banu Sa'id pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam rreth xhilafetit, pra ka pas aty do thot mosmarrveshje e kështu me radhë kundërshtime prej fjalës që ja ka thonë pra Abu Bekri ansarëve, nga se ansarët ka thonë do një halife prej neve, një halife prej juve. Mirë po Abu Bekri radhiyallahu ka thonë ba'ath Allahu Muhammeden sallallahu alaihi wasallam bil huda wa dinil haq. Allahu e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me udhëzim edhe fenë e vërtet. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-islam. Edhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i thirrri njerëz në islam. Fa akhadha Allahu bi qulubina wa nawasina ila ma da'a ilayh. Fata Allahu na i mori zemrat edhe neve edhe na udhëzoi drejt asaj cilës ka thirr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wa kunna ma'ashar al-muhajirin awwal an-nas islaman wa nahnu 'ashiratuhu wa aqaribuhu. Fata na muhajgjerët kemi qenë të parët që kemi hinë islam, dhe ne jemi fisë edhe të afërmit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në disa transmetime thuhet se Abu Bekri radhiyallahu anhu ka thonë wa qaddimna fil Qur'an. Edhe neve gjithmonë Allahu na përmend të parëve në Kur'an. Pra jemi më meritor për këtë çështje për xhilafet. Prandaj ka thonë nahnu al-umara wa antum al-wuzara. Ne jemi emirat udhëheqësit kurse jeni këshilltarët. Po e shohim këto se si Abu Bekri radhiyallahu anhu ka kuptuar që muhajgjerët janë më të vlefshëm. Po tregon për atë bazën apo esencën e të kuptuar sa bukur ka kuptuar që muhajgjerët janë
ju jepet përparësi para ansarëve për shkak se Allahu subhanahu wa taala në Kur'an i ka përmend para tyre. Dhe Allahu subhanahu wa taala muhaxherët i përmend në disa ajete para ansarëve. Për ty në është ajeti që lexuam më lart surën Tobe, në ajetin 100 ku Allah thotë wasabiqun al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari walladhina tabi'uhum bi'ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Sa i përket besimtarëve të parë që kanë paraprim me iman prej muhaxherëve dhe ansarëve. Pra përmend së pari muhaxherët, pastaj ansarët, si dhe ata të cilët i kanë ndjek ata në rrugën në besimin, po në rrugën e mirë që në kanë pas, thotë Allah është i kënaqur me ata dhe ata janë të kënaqur me Allah. Po ashtu në të njëjtën sure, në ajetin 117 Allah thotë laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Allahu ja ka pranuar pendimin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam muhaxherëve dhe ansarëve. Po ashtu kur Allah subhanahu taala flet për fen, për atë plashkën e luftës e cila fitohet pa luftë, pa cilën e ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kush është meritor për të, po në surën Hashr në ajetin e 8 pari përmend muhaxherët, thotë lil fuqara il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Pra ajo plashkë luftës sa kanë varfër për muhaxherëve, të cilët i lanë pra unzorën dhe i lanë shtëpitë dhe pasuritë e tyre. Pastaj në ajetin e 9 përmend ansarët, thotë walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Dhe pastaj ju takon gjithashtu edhe atyre të cilët do thotë banuan më herët në Medinë edhe pra ishin pranuan imanin edhe islamin para se muhaxherët shkojnë të ta, pra të emigrojnë në Medinë. Dhe kjo është një prej arsyeve pse Ehlu Suneti po i dhojnë përpasi muhaxherëve para ansarëve. Arsyeja tjetër është se muhaxherët kanë bërë bashkë mes dy cilësive. Pra i kanë bërë bashkë mes hijretit edhe ndihmës. Kurse ansarët e kanë pra si cilësi që sa më lartë vetëm ndihmën. Po muhaxherët i kanë braktisë dhe i kanë lënë pasurinë, familjet e tyre, atë dheun pra vatanin e tyre, edhe kanë shkuar në një tokë në cilën janë grubeçar, pa janë të huaj. Këto ai kanë bërë pra për marrë shpëlimin edhe me bë hijrat për hir të Allahut, me ndihmu Allahun, edhe me ndihmu pejgamberin e Allahut subhanahu taala që ka ardhur në jetë. Pra muhaxherët kanë përjetuar vështirësi më të mëdha se sa ansarët. Kurse ansarët është vërtet që ata do thotë kanë ndihmu pejgamberin sa më shokët e tij në ndihmë edhe sa më lart me pasurinë dhe veten e tyre. Mirë po ata kanë ndihmu pejgamberin në vendin e tyre. Po kanë ndihmu në adhëun në vendin e tyre, kështu që atyre nuk u ka rënë me bëj hijrat. Edhe pse do thotë ata vërtet kanë dhënë ndihmë të madhe duke mbrojtur pejgamberin sa pra që sa me pasurinë, me fëmijët e tyre, me veten e tyre e kështu me radhë. Dhe kur Ehlu Suneti fol, pra kur themi se muhaxherët janë më parësor se sa ansarët, po për qëllim është me dhënë përparësi llojit ndaj llojit. Pra në këtë renditje që po përmend këtu, po edhe në renditje tjera ose nivelet edhe shkallë tjera që i dallojnë sahabët mes tyre, që kemi përmendur edhe do t'i përmendim inshallah edhe në të ardhmen, qëllimi është me vlerësuar me dhënë përparësi llojit ndaj llojit. Ndërsa sa i përket me dhënë përparësi dhe me vlerësuar individin në individ për këtij lloji ndaj në individit tjetër për këtij lloji, atëherë kjo nuk lejohet ose nuk pranohet veç se me tekst, pra me ajet apo me hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po parimisht themi se muhaxherët janë më të vlefshëm se sa ansarët. Mirë po ka mundësi që një prej ansarëve me qenë më i vlefshëm se një prej muhaxherëve. Mirë po sa i përket llojit, atëherë muhaxherët janë më të vlefshëm. Edhe kjo është çështja më lart në rregull apo parim, kriter i cili vlen për të gjitha nivelet apo shkallët e sahabëve. Pra kur themi pjesëmarrësit në betejën e Bedrit janë më të vlefshëm se ata që kanë marrë pjesë në betejën e Uhudit, atëherë kjo është për qëllim në përgjithësi. Ose ata që kanë marrë pjesë në betejën e Uhudit janë më të vlefshëm se ata që kanë hyrë në Islam pas saj betejë. Pra edhe këto është për qëllim, pra një përshkrim apo dallim në mënyrë të përgjithshme. Edhe sa i përket kësaj, për qëllimin duke folur, pra ata që kanë hyrë në Islam para marrëveshjes së Hudejbijës, apo ata që janë pi muslimanëve të parë janë më të vlefshëm se ata që kanë ardhur më vonë, pra në mënyrë të përgjithshme. Ndërsa çështja sa i përket me vlerësua apo me dhënë përparësi një individi para këtij lloji, para një individi tjetër për lloj tjetër, atëherë këto nuk na lejohet me thonë mënyrë të prerë, që ky është më i vlefshëm se ai, për shkak se i takon një lloj. Pra sa i përket specifikimit
edhe përcaktimit, atëherë Ehlu Suneti nuk e specifikojnë asnjë që kjo është më vlefshëm se ai tjetri, përveç se nëse ka tekst prerë pej profetar pej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një gjë shumë është kur Ehlu Suneti thonë që tabiinët janë më të vlefshëm se sa tabiinët, apo 3 gjeneratat e para janë më të vlefshëm se sa gjeneratat që vinë më vonë. Por kjo është sa i përket llojit. Mirë po sa i përket individëve, po personave të caktuar, atëherë mundet një prej tyre ose 2 ose 3 ose më shumë që kanë ardhur mas tabiinëve, po në gjeneratën e tabiinëve më më të vlefshëm edhe më të ngritur edhe më afër Allahut subhanahu teala se sa ata që kanë qenë në gjeneratën e tabiinëve. E kështu me radhë, pra gjithmonë kur flasim për këtë temë, është për qëllim me vlerësu llojin ndaj llojit dhe jo do thot individet, çdo individ që i ka takuar asaj gjenerate ose asaj periudhe ndaj çdo individi tjetër që i ka takuar do thot një gjenerate ose një periudhë tjetër. Dhe pastaj vazhdon autori dhe thot: "Wa yu'minuna bi anna Allah qala li ahli Badr wa kanu 310 i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum." Dhe Ehlu Suneti besojnë se Allahu subhanahu wa taala i ka thonë atyre që kanë marrë pjesë në betejën e Bedrit, të cilët kanë qenë 100 më shumë se 10, pra 110 dhe pak më shumë, pra ju ka thonë atyre veprani çfarë dëshironi, nga se unë ja kom falur, pra ja kom falur të gjitha mëkatet. Dhe pra sa i përket betejës së Bedrit, pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith po na tregon se do thotë çfarë shkallë të lartë dhe pozite, niveli të lartë të madh kanë arrit ata që kanë marrë pjesë, pashqyrton Ehlu Bedr, ose ata që kanë marrë pjesë në betejën e Bedrit. Dhe që jemi përmend derisa në kalum, kjo është një prej shkallave apo niveleve më të larta të sahabëve, tonë që vjen më herë mas muhajxherëve. Dhe Bedri pra është vend i njohur në bazë cilit është quajtur kjo betejë. Pra kjo betejë është e njohur për çdo njërin prej muslimanëve që ka lexuar në sirën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra është vend afër Medinës dhe kjo betejë ka ndodhur në vitin e 2 të Hijretit, në muajin Ramazan apo më 17 të muajit Ramazan në ditën e Xumë. Dhe Allahu subhanahu wa taala këtë betejë quajnë Yawmul Furqan, dita e dallimit, nga se këto është dalluar e vërteta prej të pavërtetës. Pra këtu e po qartë se Allahu subhanahu wa taala është me muslimanët. Dhe Allahu subhanahu wa taala ndihmon muslimanëve dhe i triumfon atë, pra janë ndihmë dhe janë mundson që me triumfon ndaj armiqve dhe të tjerë, pra janë në kotën janë pasuese dhe start kotën, nga se Allahu subhanahu wa taala pra i ka mposhtë dhe i ka ndihmuar muslimanët që mi nështruar dhe mi poshtruar ata. Dhe siç e dinë pra shkaku i kësaj betejë ka qenë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dëgjuar që Abu Sufjani, i cili ka qenë në krye të karavanit, pra ka qenë në krye të një karavani i cili ka ardhur prej Shamit ose do të thonë ka udhëtuar prej Shamit në Mekë, karavan tregtar. Kur ka dëgjuar për këto, pejgamberi i ka ftuar dhe i ka thirrë sahabët e vet në mënyrë që me marr këtë karavan. Pra, siç e shpjegojnë dietarët, kjo ka qenë një taktik për pejgamberin sallallahu që me dobësu ekonominë e mushrikëve. Pra të Mekës, nga se ata këtë ekonomia e tyre ose shumica është bazuar në këto karavane tregtisë që i kanë bërë ose në Sham ose në Yemen. Dhe kësaj thirrje të pejgamberit sallallahu i kanë përgjigj, pra që po më lart 110 ose po pak më shumë se 110 prej sahabëve. Dhe ky numër po ka ardhur në Sahihun e Buhariut, që sahabët pra kanë treguar që ata kanë qenë po më shumë se 310 sahabi. Pra Buhariu transmeton prej Bara ibn Azib radhiyallahu anhu se le thot kunna ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam natahaddathu anna عدة أصحاب بدر على عدة أصحاب طالوت الذين عبروا معه النهر ولم يجاوزه معه إلا مؤمن 11 و300. Thotë në shokët e pejgamberit sa son kur flesnin mes vete, pra e përmendëm se numri i sahabëve që kanë marrë pjesë në Bedër ka qenë sa numri i ushtarëve të Talutit, cilët e kanë kaluar së bashku me të ujin, lumin. Edhe thotë që çështë tregon Allahu subhanahu wa taala në Kur'an që vetëm ata që kanë qenë besimtarë kanë kaluar së bashku me të ujin. Thotë edhe kanë qenë 310, pra 310 ose 300 edhe pak më shumë se 10. Po bid'a ashara në gjuhën arabe është pak më shumë se 10. Po pi 3 deri
në 10. Pra, pi 3 deri në 10. Pra, i bjen 310 e 13 e ma shumë Allah subhanahu wa taala dhe më mirë. Edhe prej këtyre, pra kanë qenë 70, i kanë pas me vete 70 deve dhe vetëm 2 kuaj. Edhe që është më larg ta kanë dalë prej Medinës bashkë me pejgamberin sa mirë, po nuk kanë dëshiruar luftë. Po thjesht kanë dashur me marrë atë karavanë dhe Allah mirë po Allah subhanahu wa taala me urtësinë e tij ka dashur që me bë bashkë mes tyre edhe mes armiqve tyre, pra që më zhvillu kjo luftë dhe kjo betejë. Kur e ka dëgjuar Abu Sufjani që pejgamberi sa ka dalë prej Medinës, atëherë pra që me azon pritën këtij karavanit, atëherë Abu Sufjani ka marrë rrugën, e ka ndjek rrugën e cila shkon ka bregu i detit, në mënyrë që me ik takimin me pejgamberin sa dhe ka dërguar një lajmtar te banorët e Mekës, në mënyrë që me kërku përforcime për tyre. Edhe banorët e Mekës më njëherë u kanë përgjigj, pra ftesës e Abu Sufjanit, edhe kanë dalë pra ata të mëdhtë, do thon paria e Mekës, aristokratët e tyre e kështu me radhë, dhe Allah subhanahu wa taala tregon pra kur i përshkruan Kur'an, thot kanë dalë bataran wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillah. Kanë dalë me një mallësi dhe sa për sy e faqe të botës. Thot edhe me qëllim që mi pengu njerëz për rrugës të Allahut. Po çish ka ajetin në surën Anfal ajeti 47. Dhe gjatë rrugtimit për në Bedr, atyre ka arrit lajmi se Abu Sufjani ka shpëtuar së bashku me karavan, edhe kështu me vetë janë marrë vesh që mu kthy mirë, po Abu Jahli ka insistuar dhe ka thonë, pasha Allahun nuk do të kthehemi deri sa të shkojmë në Bedr, edhe aty pra të therrëm deve tona, të pim alkool, edhe të këndojnë për neve robreshat, sklavët. Kështu në mënyrë që të dëgjojnë arab për neve, edhe të vazhdojnë të kenë frikë prej neve. Pra këto fjalë ashtu që e përmend Allah subhanahu wa taala tregojnë për mendjemallsinë dhe kryelarsinë, pra kur njeriu do thonë ndihet i madh në veten e tij. Mirë po Allahu subhanahu wa taala ndeshte që do thonë çështja është ndodhte kundërta asaj që e ka thonë Abu Jahli. Pra arabët dëgjuan për ta, mirë po dëgjuan për disfatën e tyre të shëmtuar, pra për disfatën e tyre të madhe, dhe kështu do thotë ata u nënshmuan edhe u përolën në sytë arabëve. Dhe kur ardhën në Bedr dhe u takuan dy ushtrit, atëherë Allahu subhanahu wa taala siç e dim, pra i ka ndihmuar muslimanëve përmes melekëve. Po që shka në surën Anfal ajetet 12 deri në 14 thot, Allah ju ka shpall melekëve i ka thonë inni ma'akum, unë jam me juve, fathabbitu alladhina amanu, prandaj forconi ata cilët kanë besuar. Sa ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba, unë do të hedhi frikë në zemrat e atyre që mohuan. Fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kull banan. Prandaj thot goditeni ata në qafat edhe në të gjitha gështrinë të tyre. Dhalike bi annahum shaqu Allaha wa rasulahu. Kjo për arsye se ata kundërshtuan Allahun dhe të dëruan e tij. Wa man yushaqiqi Allaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqab. Kush do të kundërshton Allahun dhe të dërguarin e tij, atëherë thot vërtet Allahu subhanahu wa taala dënon ashpër, pa dënimi i Allahut është i ashpër. Dhalikum fadhuquhu wa anna lil kafirin adhab an-nar. Thot Allahu subhanahu wa taala, kjo shijane, pa këtë dënim prej Allahu subhanahu wa taala në këtë botë, edhe gjithashtu thot mohuesit në ditën për mohuesit i pret dënimi i zjarrit. Dhe pasi që u takuan pra dy ushtrit, atëherë alhamdulillah do thonë humbja ishte në anën e mushrikëve i dhujtarëve, kurse fitoria e triumfi ishte në anën e besimtarëve. Pra kështu arritën të fitojnë, të triumfojnë edhe arritën me robru 70 prej mushrikëve, kurse 70 tjerë i vranë. E për 24 për tyre kanë qenë prej Paris, edhe për të parëve, pra aty në aristokratëve të Mekës. Kurse për muslimanëve janë vrarë vetëm 14, pra 6 janë vrarë për muhajgjerëve, kurse 8 për ensarëve. Si do qovë, do thënë këta i dhujtarë të vrarë i kanë ndërheqë zvarë dhe i kanë hedhë një pus prej pusave të Bedrit që ka qenë shumë i shëmtuar dhe do thotë shumë i papastër, i flishëm. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pastaj që ka përfunduar betejë, pas 3 ditë ka hyrë në kafshën e tij dhe ka shku te ky pusi, edhe ka filluar mi thirr me emrat e tyre dhe emrat e baballarëve të tyre. Po ata i dhujtarë të Rom që i kanë hedhur këtë pos. Edhe ka thonë o filani biri filanit.
A yasurrukum annakum ata'tum Allah wa rasul. A do të dëshironi tani sikur të ishit bindur Allahut dhe të dërguarit të tij. Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Ka se ne atë që na e premtoi Zoti ynë e gjetëm si të vërtetë, pra fitoren edhe triumfin. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Kurse jo e gjetët atë si të vërtetë atë që ja premtoi Zoti juaj. Dhe sahabët që ishin prezant aty u çuditën. Than, ja Rasulullah, ma tukallimu min al-sadi la arwaha laha. O i dërguar Allahut, si po ju flet trupave që nuk kanë shpirta. Mirë po pejgamberi sa tha, walladhi nafsi bi yadihi ma antum bi asma'a lima aqulu minhum. Thot pasha dorën e cili do shpirtim, ata janë duke dëgjuar njëjtë sikur se ju. Këto fjalë që po i tham unë, janë duke dëgjuar ashtu siç po i dëgjoni ju. Dhe pra padyshim që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këto fjalë ka drejtuar në formë çortimit, edhe poshtrimit, edhe do thot mja humb aty në çdo shpresë. Nga sa ata vërtet e kanë gjetë atë që Allah subhanahu wa taala ka premtuar, siç e lexojmë në ajetin Maral, ku thot dhalikum fadhukuhu. Këtë dënim ose këto goditje prej melekëve, pra në betejë shijoni, wa anna lil kafirin adhaban nar, kurse mohusit i prat zjarri i xhehenamit, po dënimi me zjarr ditën e po masi që vdesin. Prandaj edhe ata masi që kanë vdekur, pra i ka prit dënimi me zjarr dhe kanë kuptuar që vërtet i dërguari sallallahu alajhi wasallam ka qenë i dërguari i vërtet. Mirë po, ata nuk kanë mujë që të kthehen përsëri dhe ta përmirësojnë këtë gabimin. Pra, ata që kanë marrë pjesë në betejën e Bedrit janë ata që Allahu subhanahu wa taala përmes tyre ka mësuar muslimanëve me arrit këtë fitore kaq të madhe dhe kaq të qartë. Edhe do thotë që çështë quajtë Allah që është Furqan, pra dallues mes të vërtetës dhe të pavërtetës, dhe për shkak kësaj fitore fisë të tjera arabe filluan me ju friksua dhe me respektu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe shokët e tij. Prandaj për shkak kësaj pra pjesëmarrësit në betejën e Bedrit kanë arrit këtë shkallë edhe këtë nivel kaq të lartë edhe kaq madhështor. Edhe për shkak kësaj Allahu subhanahu wa taala, pra që ka ardhur në hadith, i ka shikuar ata dhe ka thonë i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lahum. Veprani çka doni nga se unë ja kam falur juve. Pra çdo mëkat që e bëni ju, pra është e keni të falur. Për shkak kësaj mirësie kaq të madhe. Përmes që Allah subhanahu wa taala ja mundsoi që përmes durve të juve me arrit këtë fitore dhe këtë triumf kaq të madh për Islam. Pra në këtë hadith ka argument se edhe nëse ata bojnë mëkate të mëdha, sado që të mëdha që janë, pra këto mëkate ju falen atyre, këto mëkate, pra ata i kanë të falura prej Allahu subhanahu wa taala. Kjo hadith pra ka ardhur në Buhari dhe në Muslim, siç kanë ardhur transmetime ndryshme, pra po ashtu ka ardhur te Hakimi prej Buharës radhiyallahu anhu, i ka thonë inna Allaha ta'ala ala ahli Badrin fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lahum. Vërtet Allahu i ka shikuar vistar pjesëmarrësit në Bedër e ka thonë veprani çfarë dëshironi, nga se vërtet unë ja kam falur juve. Në Sahihun e Muslimit prej Xhabirit radhiyallahu anhu transmetohet se një djalosh i tha Hatibit. Pra kjo ajet, e vërtet kjo hadith ka ardhur si rrjedhoj e ngjarjes së Hatibin e Belta, i cili pra kur pejgamberi sa shkoi për ta çliruar Mekën, dëshiroi që t'i befasoj banorët e Mekës. Mirë po, Hatibin e Belta dërgoi një shkresë me u tregu se po vjen pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me shokët e tij. Pra këtë mënyrë e zbuloi sekretin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, vërtet kjo ka qenë një tradhti e madhe. Mirë po, e për këtë arsye ky djalosh e ka thonë la yadkhulanna khatiban nar. Hatibin e Belta për shkak kësaj do të hyjë në zjarr. Po do ta meritoj zjarrin. Që ka ardhur në Sahihun e Muslimit prej Xhabirit radhiyallahu anhu. Mirë po, pejgamberi sa ka thonë kadhabta innahu shahida Badran wal Hudaybiyah. Gënjeve i thot pejgamberi ose gabove. Ai nuk do të hyjë në zjarr nga sa ai ka marr pjesë në betejën e Bedrit dhe në Hudaybiyah. Po ashtu ka ardhur te në Sahih propi Aliut radhiyallahu anhu, i cili tregon se Umeri radhiyallahu anhu pasi që ka dëgjuar që Hatibin e Belta ka qenë ai i cili pra e ka dërguar këtë shkresën dhe banorët e Mekës, ka thonë da'ni adribu unuka hadha al-munafiq. Ka thonë person lema me lejo që ta godas qafën e këtij munafikut, pra ta vras.
Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë innahu shahida Badrun. Ai ka qenë pjesëmarrës në Badr. Wa ma yudrika la'alla Allahu ittala ala ahli Badrin fa qal i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lahum. Thotë ku din të ndoshta Allahu subhanahu wa taala i ka shikuar banorët vërtet i startë betejës Badrit i ka thonë veprani çfarë dëshironi nga se unë ja kam falur juve. Po siç transmetohet te Imam Ahmedi. Edhe ka ardhur pra në transmetime tjera që pejgamberi sa kur e ka pyet Hatib ibn Abi Balta pse ka vepruar këto, thotë se nga se këtë shokët e tu po kanë dikon Mekë që kanë forcë ose përkras Mekë që janë mbrojnë pra pasurinë edhe atë familjen e tyre kurse nuk kanë pas as kanë prandaj kanë dëshiruar që ta siguroj pra pasurinë time. Në disa prej këtyre transmetimeve çush e pam fa la'alla Allahu ittala, ndoshta Allahu ka shikuar banor pjesëmarrës në betejën e Bedrit. Mirë po dietarët pra kanë thonë se në fjalët e Allahut subhanahu wa taala, në fjalët e pejgamberit kur vjen kjo fjala la'alla ndoshta, edhe pse tregon shpresë, realisht tregon që ajo do ka ndodhur ose do ka ndodhur vërtet. Edhe nuk është diçka e varur, do të thotë dyshim ta ka ndodhur apo jo. Kurse te Imam Ahmed edhe Abu Dawudi që po më lart ka ardhur në mënyrë të prerë. Inna Allaha ittala, vërtet Allah i ka shikuar banorët e Bedrit dhe i ka thonë këto fjalë. Prandaj disa dietar kanë thonë se ose është për qëllim thotë atë kur thotë la'alla që vërtet ka ndodhur, ose do thonë kjo hadithi tjetër ku thotë inna Allaha ittala, vërtet Allah ka shikuar, është më i saktë sa i përket pra zinxhirit të transmetuesve. Po jepet përparësi më shumë se sa të i transmitimi të tërë, dhe Allah di më mirë. Këto kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që Allah ka thonë i'malu ma shi'tum, veprani çfarë do dëshironi, kjo është nga aspekti i nderimit. Pra urdhni kur vjen nganjëherë është për qëllim të zbatu atë urdhën. E nganjëherë është për qëllim kur i thuhet dikujt vepro kështu ose shkruaj kështu më radh atë, pra vjen kjo këto urdhna vijnë edhe në kuptime të tjera. Jo gjithmonë në zbatimin apo do thot kryerjen e urdhit. E për këtyre kuptimeve është nderimi. Prandaj kjo është kuptimi në këtë hadith ku Allah subhanahu wa taala ka thënë i'malu ma shi'tum, veprani çfarë dëshironi. Nganjëherë ky kuptim vjen do thon kundërtën. Është qëllimi i poshtrimit edhe në çmimet. Çish ka ardhur Allah subhanahu, çish ka në ajet ku Allah subhanahu wa taala ju drejtohet muhuzve. Pra në surën Fussilet në ajetin 40 thot innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna aleyna. Vërtet ata të cilët i shtrembrojnë shpalljet tona nuk mund të fshihen prej neve. Afa man yulqa fi an-nari khayrun am man yati aminan yawm al-qiyamah. Sot Allah është i barabart i njëjtë ai i cili do të hedhet në zjarrin e xhehenamit, a është ky më i mirë apo ai i cili vije i sigurt në ditën e Kiametit? Pra i sigurt që nuk do dënohet në zjarrin e xhehenamit. Prandaj Allah thot i'malu ma shi'tum, ju veprani çfarë dëshironi. Innahu bima ta'maluna basir. Mirë po dini se ai pra Allah subhanahu wa taala çdo gjë që veprani e sheh. Pra i'malu ma shi'tum këtë ajet është për qëllim kërcënimi, veprani çfarë dëshironi. Ndërsa te pjesëmarrësit e betejës së Bedrit është për qëllim nderimi. Edhe kur thuhet këtu kad ghafartu lakum ja kum fal juve, a është për qëllim falje në këtë botë edhe në botën tjetër, apo është për qëllim vetëm falje në botën tjetër? Çu thot Imam Neveviu, thot ai që kanë thonë shumë prej dietarëve apo shumica e tyre është se këto për qëllim është falja gjunohe në botën tjetër. Dhe kjo është më saktë. Derisa sa i përket kësaj bote, atëherë nëse ndonjëri prej tyre bën ndonjë gjuna apo ndonjë mëkat i cili e meriton të ndëshkohet, që janë ndëshkimet e caktuara fetarisht, pa ato që quhen had, apo ndonjë që quhet ta'zir, pra që nuk është e caktuar fetarisht, mirë po gjykatës është si të arsyeshme me dënu në atë formë. E kështu më radhë atëherë, edhe pse ka qenë banor pjesëtar i betejës së Bedrit, ai dënohet të ndëshkohet me këtë ndëshkim, siç ka vepruar Khulafa Rashidin. Pra është transmetuar pe Omerit radhiyallahu anhu që e ka ndëshkuar disa prej pjesëmarrësve të Bedrit, që është përcjell këta ka dhe ja dhe thotë që ixhmaja pra konsensusi dietarëve është që ata nëse bojnë mëkat, atëherë meritojnë ndëshkimin. Pra në mëkat që Allah ka caktuar mos e ndëshkimon këtë botë, atëherë do të dënohen. Prandaj ky hadith edhe pra kur i ka drejtuar pjesëmarrësve të betejës së Bedrit,
Pra për qëllim është që është ngjarja me Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu, i cili ka përhap sekretin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe Allahu subhanahu wa taala në surën Mumtahina jetën e parë thotë: "Wa ma yaf'alhu minkum faqad dalla sawa as-sabil." Kushdo që e vepron këtë gjë për juve ai e ka humbur, por ka është shmangur se ka devijuar për rrugës së drejtë. Kurse Hatibi ka qenë bedri, pra ka qenë për atyre që ka marrë në pjesë në betejën e Bedrit. Edhe pra me trahtu amanetin ose me trahtu sekretin e pejgamberit është mëkat i madh. Mirë, po përderisa ka qenë pra për Ehlu Bedr, atëherë ati ju ka fal ky mëkat. Prandaj kushdo që është prej pjesëmarrësve në betejën e Bedrit i ka mëkatet e falura. Përveç nëse e ka bën një mëkat i cili e meriton të ndeshkohet apo dënohet në këtë botë, që është e shpjeguar më lart. Edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra e ka dënuar Mistah ibn Uthathe. Mistah ibn Uthathe ka qenë bedri, pra që ka marrë pjesë në betejën e Bedrit. Mirë, po kur ka ndodhur shpifja për nderin e Aishës radhiyallahu anha, atë njëri prej atyre që e ka përhap këtë shpifje ka qenë edhe Mistah ibn Uthathe. Megjithatë Allah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndeshkuar ato sipas ligjit që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala, që ai i cili shpifur gratë ndershme do të ngoditet me 80 herë me kamxhik. Prandaj edhe sahabët kanë vepruar kështu. Prandaj kuptohet se kur thot Allah faqat ghafartu lahum, atë qëllimi është ja hum fal juve në botën tjetër. Edhe dietarët pastaj e shpjegojnë këta, thonë se për kësaj nuk kuptohet që pjesëmarrësit në betejën e Bedrit ju është lejuar me këtë, kanë pas lejuar me bë mëkate ose do thot mos me kry disa prej obligimeve. Përkundrazi, po kuptimi i këtij hadithi është se ata nuk e kanë pas lejuar me bë mëkatet. Përkundrazi, imani i tyre ka qenë më i madh se sa imani i tjerëve. Edhe njeriu sa më afër Allahut subhanahu wa taala që është, sa më shumë që e njeh Allahun, sa më shumë që do të shkputet prekesa dhe afrohet Allahu subhanahu wa taala, atë përgjegjësinë ka më të madhe te Allahu subhanahu wa taala. Dhe mëkatet që i bën janë më të mëdha te Allahu subhanahu wa taala. Edhe për këtë njeri, pra njeriu i këtij meriton më shumë, pra duhet falëndrime dhe minimum te Allahu subhanahu wa taala do ta ketë më të madhe se sa pjesa tjetër e njerëzve. Mirë, po për pjesëmarrësin e betejën e Bedrit, Allahu subhanahu wa taala për shkak se mirësie kaq të madhe që e ka, pra Allah subhanahu wa taala ka dhënë përmes durrëve tyre, Allahu subhanahu wa taala ja ka fal mëkatet. Dhe çka është qëllimi që Allah subhanahu wa taala ka shpërbyer dhe ja ka fal mëkatin këtë mirë, po dietarët thonë që për kësaj nuk kuptohet që ata nuk bëjnë mëkate, po ata bëjnë mëkate mirë, po Allahu subhanahu wa taala i jep sukses. Pra inspiron që mi veprua ato gjëra për meselë i shlyen mëkatet. Pra e para është që Allahu ju udhëzon edhe inspiron që mos më vazhdoni ato mëkate, mirë, po më një herë mu pendu prej tyre dhe më kërku falje. Ose Allah subhanahu wa taala ju dërgon musibete, ju dërgon fatkeqësi, sprova e kështu me radhë për meselave ju shlyhen mëkatet. Apo Allah subhanahu wa taala ju mëson aty me bë të mirat, pa vepra të mira të mëdha aq shumëta, saqë përmes tyre, pra Allah subhanahu wa taala ju fal gjitha mëkatet që i kanë vepruar. Dhe Allah subhanahu wa taala nganjëherë fal mëkatet edhe pa ndonjë shkak. Pra edhe nëse njeriu nuk i vepron disa prej atyre gjëra apo shkaqe për meselave, po i shlyen mëkatet dhe të këqijat e tij, Allah subhanahu wa taala nganjëherë pra pimjesisë tina i adhuron faljen edhe pa do thot pa i vepruar këto shkaqe. Ja fal Allah subhanahu wa taala dhe kështu mundet më ndodhet për dikon prej pjesëmarrësve në betejën e Bedrit. Pra që edhe nëse nuk e ka vepruar asnjëherë prej këtyre shkaqeve, Allahu subhanahu wa taala pra ja ka fal këto, ja ka fal mëkatet ose gjunahet të cilat i ka bë. Edhe do thot prej këtij hadithi gjithashtu përfitohet se për banorët, për pjesëmarrësit në betejën e Bedrit, pra ka një përgëzim apo një lajm shumë të madh të mirë që ata nuk do të vdesin si jo besimtar. Po do të kenë mëkate gjitha të falur, po dhe kjo kuptohet që do të vdesin si musliman. Dhe çu thotë Sheikhul Uthaymin Allahu subhanahu kjo kuptohet në dy mënyra, ose Allahu subhanahu wa taala nuk ja lejon aty në me bë kufër. Po është e pamundur që ata me bë kufër pas betejës së Bedrit. Apo edhe nëse supozohet që ndonjëri prej tyre merron kufër, atëherë Allah subhanahu wa taala më një që sa më lart i jep sukses dhe do thotë inspiron që mu penduan dhe mu kthyen në Islam. Sidoqoftë, pra që sa më lart kjo është një përgëzim apo një myshde edhe lajm shumë i madh dhe i mirë për pjesëmarrësin në betejën e Bedrit,
Edhe kuptohet që pra për asnjëri prej tyre nuk dihet ose nuk është përmend që ka mohu ose ka bë kufër pas betejës së Bedrit. Pastaj autori vazhdon edhe i përmend edhe disa vlera tjera sahabëve, thot wa bi annahu la yadkhulu an-nara ahadun bay'a tahta ash-shajara. Dhe Ehlu Suneti besojnë se askush prej atyre që ja ka dhënë besën për zotimin për besë, ju kanë zotu pejgamberin, ju kanë besatu pejgamberin në pemë, nuk do të hyjnë në zjarrin e xhehenamit. Dhe për këto inshallah dhe për shkallë tjera apo nivele tjera të sahabëve do të flasim në dersin e ardhshëm. Allahu e di më mirë, Allahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Dhe inshallah